Manca e Durrësit është një prej zonave më të goditura nga tërmetet e 21 shtatorit dhe 26 nëntorit. Por kjo është një prej shtëpive gati në shembje, që tronditet e para, si pas kryefamiliarit Altin Kurti, i ka marrë nga një tërmet i 4 korikut të 2018-ës. Prej asaj kohë, familja ti me 3 fëmijë të mitur ndoron vetëm çadrat në oborë. Për shkak të fatkeqësisë natyrore që i ka prekur banesën e tyre, janë vendosur në një çadër e cila vetëm ambient për të jetuar nuk quhet. Nuk ka pemë krishtlindje, dhurata apo darkë festive. Ne nuk kemi ndjenjë mu asë për festa, asë për gjo. Ne vë në ku humat besimi komplet. Kjo mu më duke shumë e pa besushme. Në të mërë në di vujti në fëpive mi, se di kërkosh. A dhe lahën, a dhe nërohën, a dhe shkim shkollë, nuk e din, a të shtina në prak dimrit. Festat, jena në prak të festave. Qa gëzimi kanë fëmijët e mi? Asi e do gëzimi. Asi do shpresë. Shtëpia tyre është e vlerësuar me dokumenta shteti e pabanueshme, por ata thonë se nuk kanë asnjë garanci për stre nga askush. Ato më kanë përcjell gjithmonë duke më thonë që ka procedura, po unë këta procedurat nuk i kuptoj më. Nuk kemi kërku as buk, as i diqka. Një stre për fëmijë. Keni shpresë që një stre do ju sigurohet? Në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë. Të boj vitë gjithë që jetëm qale. Nga shkolla fëmijët nuk janë shkëputur me këmgulljen dhe të babajt për të... Kanë shkëputur. Fëmijët i kena qu me sakrificë, mos t'ja humasim shkollën, se në gjina fëmijët. A dy CNN ka sjell në vëmendje edhe më herët historinë e kësaj familje. I ftohti po kulmon në dimrin e saponisur dhe çadra është e vetmja strehës për 3 fëmijët e mitur dhe prindrit e tyre.